Drejtuesve të mjeteve që kanë si destinacion shëtitoren Taulantia, portin apo bulevardin Epidam, tashmë duhet të përballen me një trafik të rënduar në të vetmen arterie rrugore të lirë për momentin, rrugën Skënderbeg. Kjo situatë e trafiku të rënduar ka ardhur si pasojë e bllokimit të sheshit Liria për shkak të punimeve që po kryhen aty. Veç bllokimit të këtij sheshi, aktualisht i bllokuar mbetet edhe një pjesë e bulevardit Durrës. Kjo situatë e rënduar trafiku në rrugën Skënderbeg dhe disa rrugë që lidhen me këtë aks rrugor po menaxhohet mjaft mirë nga sektori i policisë rrugore me një prezencë të shtuar të efektivave të këtij shërbimi përgjatë gjithë këtij segmenti rrugor dhe kryqëzimeve të lidhura me këtë arterie rrugore.